koha që të bashkë pisedoj me tëftuarin tim të radhës, me mua këtu afer është një djoj ri nga më lizi, që vjen drejt për së drejt këtu në të vinion për të nga të pak më shumë për uktimin e ti uh, drejt muzikës. A i ka vite që studion në Prishtin, uh, vjen për hirt par në studion e 410, manë gjën balaj. Manë mirë se erë dhe o shumë në të pas në studion. Të jam, jo. Kemi munis pak me ty, ndo është ta më këtim bra pa në ko, edhe nga të rgu pak a shumë këtë dëshirën për të marrë me muzika. Qenë gjithë prezente edhe si fmini, apo ka linë pak më vonë? Si maj vogli i shpis. Shpis, ha? Sugari. Sugari, sugari, që i thujmë na, së toqi. Toqi? Toqi. Toqi pas ka qenë ka tjetër, po <laughs> këtë është nga ona e... Uh, jumë kenë maj vogli i shpis, edhe pak maj las drumi, që i thujmë na. Pe i vlaznive dhe pe, pe i dë prindbe edhe motrave, këm pas përkrajën e të në nëshdo hapë që i këm hedhë. Uh -huh. Në ta o kenë ma ndryshë se në atë jumë kenë si një katër vjeqarë këm fillu, në kurim ato cd cedejat, e vjetra i kom pas një radio, shkë isha me një dhumë më shëjqa vetë, janë isha me këndu, kom pas në gjuhë ndryshme, cd cedeja, po e më shëjqa vetën me një dhumë dhe, e imaginoj isha vetën me një studio të madhe e me shumë njerëzë, kështu ja kom fillu, aden ka pak edhe familja kam po kapacitetin tonë. une. Mm -hmm. Tani, kur kom hi, se kom hi në shkollë në klasë të parë, kom hi në moshtë tani mësuesja si jam i Moza Balide, më ja përshëndes shumë. Ajo më ka ndihmuar edhe ka pa po potencialin tonë dhe më ka ka fillu me anis me punu pak më shumë me mua. Edhe për aty të kum fillu në stop më marr me muzikë deri deri në mosh, edhe pse ka një mush, kanë shumë vështirë se nuk, muzikes, nuk studio, ka pas shkolla të muzikës, nuk ka pas studio, s'ka pas radio, nuk e pas ku ju më kanë i vetë me familje që ja kum fillu më marrë me muzikë, o kanë, ju më kanë ato pjesë të fështira. Tani, kur kom fillu në vitin e parë, shkollës mesme, në vitin e parë, vitin e dytë, tani, o kem pak shtirë me dalë pe vendit tem, si për mu, si për print, o kem shtirë me për cilë një djallë tri këtu në Kosovë, në kom pasë andër më muzikës, se kom pa vetën e kom... Muzika është krejt një buë tjetër, do me thonë është një buë të pashtjershme, që shtenë me imaginu shumë sena dhe me kriju. Tanë i këm fillu mu marrë me kryem të rritë, sanë të senet kanë vazhdu me jetë ma mirë, e, edhe pëse im kënë një vend vogël, o hop studia e partë tre qytete larkë. Tre qytete larkë? Tre qytete larkë. I të nga gusia? Po. Edhe sot këtë u stu, specifikisht për specificisht. emisionin 410. Po. O, është nasi që jom edhe një herë këto, edhe kur këm shku në studion e partë, mm -hmm. o kënë pak shtirë se, Malizia dhe nuk kanë në gjuhë malazeze, nuk ka pasë në gjuhë Shqipe. Edhe kur jo kom njësë me hi atë, dhe me thonë, o kanë mështirë mu më ranë nota, më ranë adin, halonë në o kanë teknikë kom ndryshën për jasaj Shqipes. Kur kom marrë mas këtu në Prishtinë, kum hi, kum ranë rrjedha ma të muzikës, kum taku njerës, kum taku kolegës që më kanë dhonë për kraje në zdo, zdo hapë që e kom hedhë. Edhe që kum kom vazhdu deri sa tash që e ja kom fillu mu marrë ma profesionalisht, kom, kom fillu me postu kavera në insta, në rritë sociale, ku e kom po që njerëzve po ju pëlqen edhe kom thonë, pëse ju adin, e kom pas halat frikën, në ashta ka njëherë vazhde dhe me e pas, se nuk e ditë që është pret publiku se zakonisht të ndru vende, me nën apo del mirë, apo del keqë, tani, që të marr ka pak ka pak, po kum thon pse ju aden, den, çdo sen mund të marrit nëse ke guxim, aden, ka kritika, mund është me prit kritika, bullizime, se jemi në një kohë tashi kohë. Ku... Se personave që, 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 që rrin persona po, ul edhe veç komentojnë. Po, edhe <laughs> po nuk është ndaj sen që mund të mu me, me ndiku se e kum vazhduar çat sen edhe kum pas për krajin e familjes, shoqnisë e kam edhe sot që shtu të marrë ka ka pak. Po shumir, nuk pas ka funksionu, po themi kontakti edhe lidhë shmëria në Malzi, në këtë rast tre qytete, ma ndej? Po, se na si qyteti vogë, mm. lë kënë shumë shtirë, ka pas as shkolla, si që cika, ka pas as radio, dhe më thonë, në kënë shumë shtirë, edhe arsyja për me kalu, për mu me fillu mu marrë me muzikën, mu shtri, u dofke ke marrë në Kosovë, dhe se më shku në Shqipni. Po. E tani kërështështë për prindë të kemë pak me fështirë që Gjithëse se e i ke dalë, uh, po themi, ja ke dalë në banë, edhe kësaj vështirësie. Uh, po, ja... Që tarë një je jë student, je në vitin e katërt, po, edhe në vitin përfundimtar, fundimtar, je duke studiu për muzikën, po gjithëse se e dhe duke u marë uh, po, me përkushtim. Po, kër ku marë këto mas parit, në Prishtin, kur i kom njoftë kolekt, uh, njëri për kolektve ka pas një studia filastare, a i ka fillu Ajo morë në atë ku me muzike dhe më ka thonë, a te bojmë një kongë të shojmë që është për eca, atë një që është për e pret publiku, një kongë profesionalje. E kena ba bon një cover, prit mirë për publikut, tani sistemi ka gjithë post për shkak që kena marë copyrights, kena ba covers, kena marë autorizim për autorit. Po, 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 po. Tani kena kriju pëtëpurinë e cilin e kena ba bon në baresh, tani për atë të, Për aty, jëmë njoftu me gjenësin për Lvukaj, Blackfishit, ta është bashkëpunej me ta, mm -hmm. se dha ajo bashkë venda si jemë, edhe na kara mu taku edhe ku më shprejnë në dëshirën i kalëzu, që edhe unë e mirë në me muzikë. Edhe i ka në dëgju ato kovera të mi, edhe më ka thonë, mi anis me punu bashkë, dhe më dhona, atër e kum vrejt që kum arrit dhe i diko që kum hinkë, dhe më dhona, komplet një buë ndryshe. Komplet që jo dosh më keni gashëm që kam në prit, bulizime, fjallë të kështë adin, po apet ato senë nuk e më kanë nëllë, se e mm -hmm. kom ditë që... Ka pas komente? Ka pas komente, po ka pas kritikat mira ma shumë. Po. Ka pas njerë që më kanë të regu, se simeve për u, ku i kanë problemet, edhe apet nuk e kom marra disi për keqë, po i kom marrë për mirë me, me punun që ata që... Ma u përmisua, publi, ma u... Po me përmisuan që ata që Ndrit. publiku dënë. Shumirë. Uh... Tanim, të rego pak për projektin e pare, përmendet dhe pak a shumë pak më herët që ndoshta i farfur me pas ka dështu për shkak të copyrightit. Por... Jo, ajo kanë një projekti parë në mënyrë si covera, mm -hmm. dhe në mënyrë një studje profesionale, po tani, kur këm kalu me Blackfish, projekti parë në mënyrë, dhe më thonë profesionalizëm, Profesional. në tëna antë me një staf të shkelqyshëm, e kena baka në ngënluje, ku i kena promovu edhe treva tona në vuthaj, Ato e kena kalzu zdhu të radit ato na vajzat janë malëcore janë vëthjane. Edhe kena, e kena po që publikut i ka pëlqy. Êshtë kënë ka folë rrëth, këngë populore rrëth dasmave, si martu i motren, si këzot familja. Oh. Publiku e ka pëlqy të epër, e ka pëlqy në gjyre në zanë të e ka pëlqy teknikat, edhe ajse nëmë ka ashtu me punu edhe në projekte tjera. Edhe në projekte tjera. Tani, stilin si e ke gjithë? të kanë dikur gjatë rrugës, të kanë dimu me qenëse e përmende gjenësen, apo ka përqyë gjithmonë kylloj stili të kënduar? Unë si së të regova, kërë jëmë kënë thëmi, jëmë mënu me gjithë vetën se cilin stil. Komë prëvu se cila stile mi këndu, edhe pse si ri, zani më ka përshtot më shumë tjera stile. Po, kërë kom ardhë, gjenësi ma ka dhonë një të shtyme dhe ma ka dhonë atë, ta që jëmë për kongë ma shumë populore, se më shkonë ma shumë, për për ndryshe pi zhanrave të tjera, e kum zgjedh veten aty dhe kum fillu me vazhdu më atë. Dhe vazhdu. E kemi me qenë se përmende si fëmi që ke provu shumë stilit, ta ndikim një video, e kemi dhe. një video shumë ko më parë. Nëse e kemi rizionë. Në fillim më dukë se pade shumë emocionet e kjo video, po gjithë më pas... Kënë hira por që kom dollë... Kënë dollë publikisht, ta? Publikut madhë vetë, se që e që e kan kanë ku, kuën kërë i më kënë shkollë fillore, kom dollë para një publikut, me shkollën, nuk kom pas adin, emocionet s'kanë mungu kur, po ajo trema rejma më ka hek filë, si që dalohet edhe në video, si që kom po adin fillimin që për i pëlqen publikut, kom dhonë, po kënoj mirë, adin pëse më, më vazhdu. Këtu jam në ashtamushën dhe të vjeqare, këtu janë krejtë shokë të mi, janë uh, familjarë, këtu është oh. mas për cilë e smutrës të madhe që e kena martu, edhe ma kanë dhënë mikrofonin adin... A që i Po, i vogli i shpis, <laughs> jëmë kanë i lasdrumë gjithmonë këmë dashë me provu sene, edhe pse jo, adin këmë hi këmë kënu, Por shumë mirë, sepse kështu në një farforme uh, i u ke të regu dhe të tjerëve që ti kështu e këtë synimin, po, muzika e këtë synimin. Po, pa marë parasysh sa vjetë ke qenë, uh, në këtë rast ti ke regu këtë dashnin, këtë pasionin që vetë e ke për brenda dhe po, se mos me ndjekë. Uh, Kënë do shta do tishtë e një farforme edhe mesaj për gjitha ta që përna shohin që uh, me ilonë fmitë të ty në një farforme që të ndjekin o andrat. Po, uh, jo I shtim të bëjnë ato të që ne dojmë, për shumë. Mija, kur është i vogël, i ka në gjyrat e veta, e ka atë botën e vetë që mundet me gjithë vetën ma mirë, se kur rritë është, dë më dhënë. Mm. E gjenë vetën ku qëfarësinimit ke, ku henë, a dhenë. dhe une si i vogël, njetën ku e të u marrë me muzikë, u marrë edhe pak me sport. Po apet, nështë akum luj sëpërt të nditën, ama muzika më ka najnë zemër ku më thonë, jo, du me muzika, den, edhe nuk është najsan që për shamu e ku më kënu që tash, edhe me thonë, jo, vëllas, për e kënu i ma, dhe se ku më kënu pare, e ku vazhdu në në stop, e ku nuk o ka najsan që në shtë adhët para se me ronë gjëme, e ku më një gju, ose mas jëmë që para se me shku në shkull, gjithmonë e ku më me muzikë. Me vazhdojmë e pas me muzikë. Me muzikë. Gjithëse se, e kemi, e, regjia më duke se e ka gati një video dhe kjo ka të bëj me projekti në fundi që është lansuar dy javë më parë. Oh. Si është e Kush në Malkoj? Kush në Malkoj. Kush në Malkoj. Më të pak për, për kongën. Kush në Malkoj, mas porit, idea ka qene jam, ja. Mm -hmm. Dërsa teksin e ka shuit Genci, se Genci një e se ndjën dhe artisat matë mirë në stradë. Mm -hmm. Këna vendosë Këna vendos me e bo këtë temë se është edhe në një është e bazu më në gjarjet vërtet. Këtu e kena bo me full rrëth uh, një qifti që e ka ndosh njëri tjetërin, po mundësit kanë fillu atër me hi personat e tret, kanë fillu me hi mës marveshjet. Në më thonë senet që nuk janë të mira për një lidhje, kanë menu me, me, bashk, me vazhdu jetën bashën, me martu, ku e cikë edhe në kongë. Mm -hmm. Nuk do në marë nusët të ëndë, dhe me thonë vjenë deri të veni se, si një për një djallë ose si një vajzë dhe një venit vogël, ta kuat me dikom për një venit madhë dhe thot. Aden, adet të na shqiptarë të genë gjithmonë, vajza të burri, e jo burri të gruja. Po tash, aden, o kenë, që është e kena, e kena o kenë situata tjetër e cikë, që nuk o fa jasë të tradita, po të veni ku rrita, Edhe kështu kena vazhdu adin me punu, ka marrë një kohë gëgjatë gatë, se kena dasht me e ban një projekt jo që mu me kenë për dy javë, një, një muj, apo kuptanë, po kena dasht që këj projekt me jetë me vjetë. Jet. Kena dasht që një person është ta 4-5 vjetëve këthejhet, ku ku marrë edhe asi për njerëzë që, thon, mrapa, Amen, Amen. që Amen. më kanë thonë, e më ke këthy në shumë mrapa, që më thonë, E ku më po që ku më prejkë shumë njerës, mm -hmm. se ka nga për cilë dhujtje, prejkë, adhenë, dhimbje. Po, e përmendë që ka qenë idea ju, jo te, gjithës po gjithësë e ka shkruet gjenësi, do ka ndoj pjesë të tekstit që lidhet direkt me ty personalisht, apo jo? Po, ka, është pjesa, pjesa, kush në malkoj. Kush në malkoj, e menjen kush të ndroj, si mujte me u largu. Kusht foli keq për mu, zemra dhem, në mend ty kur të bjen, sa të ljumë të rishim bash, e sa shumë jemi dash. Kjo pjesë e lidhë pak me jetën teme. Jetën tane? Po. Qa ka ndodh? A na të regon pak detaje? Po, nuk ka shumë detaje për mu, foli atë, Gjithmonë mund si shtregova, kur hinë personi i tretë në lidhje, munohet të adhen mi dhonë këshilla njëri tjetër, po ato këshilla nuk një mujnë. Nëse tani një fillon mi u tregu njerëzve që ato ndodhë me lidhje në tate dhe hinë shumë persona me një lidhje dhe nuk nuk është nëjë sendë se në fundit e si ju dë bashkë ju ata, ata tjertë persona që ju ke kalëzu edhe tani dhe më adin kër e din që do të me kryu diqka se ljudhe shmo tash një Aden me mos marrveshje të shumta e kanë cilën deri te ndarja. Kush ta ka thy zemrën? Ësht pyetje direkte man. <laughs> Ai më ma thy zemrën ti çast na ka vetë. Aden dhimën dhimën momente të bukura që i ke kaluar me dikan, I falenderoj na për ato momente të bukura, po nuk është na nuk është çe thojmë na nuk u kanë shkruar edhe oh. e vazhdojmë jetën përpara. Shumë vërtet, nuk është fundi i botës, ha? <laughs> shumë mirë. Uh, nga gjitha uh, eksperienca tua në Kosovë, në Prishtinë, cilën uh, do të cilësoj e pëthimin ndoshta ma dveçantën, apo ndoshta kulminantën që ka ndryshu uh, rjedhen e, e jetës të ndër? Do më dhonë takimi me Gjensin. E përmende, ma hirët, po. Të ajo ka ndryshu komplet, do më dhonë, të më ka shti me më mësu ma shumë me muzike, ku di që, që ja ku më nisë me bati qka, dhe nuk, nuk menoj që mundi mu nalë, është ndashtë të zoti se që ka jesë për para dhe mirë. Shumë mirë. Si është e shetarë më ndonë Po, tash si shdo artist të shuaj me një arritje të lartë. Une, si, si, si ma si që këmë po, une duha me kryu, ku mu munu me kryu diçka në tardhmen, që ka me mitë me kudë gjata që edhe generata të reja, ka me mujtë me ndigju, kanë me mujtë me mësu. Adem që tani me vazhdu edhe ata Të në të njëjtë në rrugë. Po mirë, artistat që ty të frimzojnë, inspirojsh për tyne, uh, cilët janë, edhe ndoshta përveç genëse që e përmende disa herë, ka artisat të tjerë që të kanë dimu, ndoshta si thmi, në rukëtimin të Si thmi, kur kom nismi në një kongët, o kenë që më ka frimzu ma shumë të Ermali, Ermali Fizullohu, me ato kongët e tina të bjetra, në më dhonë përshtat, jo më nu më, më me zonin e tjetë, dhe pse ka kenë e fështirë, nuk jo më nalë, në stop me, me, me punu me qatë zame, me, me kongë tina, edhe kum, e kom njërin për i kovirave, oj në foka jeme, e cilë është të ermalit. Edhe që është në kum njësë, do më thonë për këjtë artistave kum mujtë me mësu të qka, po për ermalit më ka dhonë atë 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 dhenë që me, me dosh ma shumë muzikën. Po një mitarë me tafërt, e me ndonë që... Po tash, si E ke dëshirë, e ke po thejmë, është ta kështu në sinime që ta kesh një duet, pëse jo? Normal, pëse jo. Të pëlqem, do dojë të bëje. Po mirë, deri tani e ke taku, Ermalin, apo nuk e pas akuma? Nuk e kom taku. Nuk e ke taku akuma. Mirë, unë uroj shumë sukses e unë përshpesoj që edhe takuene, pëse jo, sepse në fund të ditës, kur do që bëhen dy fryma ndryshme në është apo gjithë sësi me ide të njëtë, po, bashkë, besoj që edhe po, projekti... Në është të dhune si një artistiri, në është të e këthejnë ku pak ato, të edhin qëfar projekteve ka bënë dhe thot në plëbu diçka qka Pse jo, pse jo. jo. Mirë shumë, përveç artistave që frimzojnë, me këtë do të ishe në duet, po themi, përveç Ermali, se Ermali u përmend? Përveç Ermali, nga një herë rekomendu ku më pasë qef me kenë jo duet, po me bani bashkëpunim edhe me DJ Gimin, se është i zhondrit tem, është ajo që jepë mm -hmm. energji gjatë verës. Edhe normal, pëse mos mu një gju kongët, adin si një artist të ri, me, nuk është problem me kongë bën duet, është gjithmonë dherit të projekti dhe sa so të jepë energjinat projekt. Më intereson shumë edhe kjo pjesa e dasmave, përveç kangve më popullore, kangve edhe baljade në fundi gjithësisi, si qëndrojme dasmat? Dasmat nuk, nuk janë keqë, mas këngës të parë, mas projektit të parë ljuje, e kom pas dasmen e parë, dëmë thonë që e kom bërë vetë, që e vet, <laughs> kom shku vetë me bendin tëmë, mm -hmm. dëmë thonë a ke një emosjani papërshkryshën, dhe se kur jemi disë një atmosfere të mirë, a njerëzit janë të mirë, edhe e shetë që për pëlqen për, pelqin, për me muzikën të anë, ku adin dasma të më kanë tërhikë gjithë mund. Dasma të kanë dodhë që kom shku dhe në dasma si musafer, ma kanë dhonë mikrofonin mi knu disa kongë, edhe ku më po që jatë më svera o halja është bo me mirë, ma si ku fillu me knu. Ku ka qenë do asë me parë? Asë me parë ka qenë këtu në Prishtin. Ka qenë këtu në Prishtin. Ta, Prishtin. Po. E, në trego pak dalimin e dasma asë me me disë plave zgucise dhe do asë në Prishtinë. Po dalën se dalën pikongve na adin këtu dalën... Këtu dalë... do asë me dalë, po. të pikrisht të muzika, që A... farë kërkesa ko ajo dhe... në dhe... këtu në Kosovë do dosma... asë me kani herë kërkujnë talava. Mm -hmm. Kani herë? Ka një herë të kujtë të lava? Po, në Malzi ju, dos ma shqiptare në Malzi ju, dos ma shqiptare atje në Malzi, ma Malzi, Malzi kërkujnë kuer adin ma shumë kong patriotike, mm -hmm. asi so, që oh. ko ad as si ka në atje më vutha i kështu, në përmenim bjeshtë të nemu, në adin e s'ko kong për heroja, adi kësi sena ta kërkujnë asi kongve, po një ndër kong nuk, nuk mungon në shuta atje që, dhe më thonë, zhdo dosëm, po shut nuk ka. A shota është gjithmonë aty? A shota kur nuk më ngonë. Ma shumë kënaci që të pata në studiot, falë për shumë. gjitha këto që ndajte me ne, unë jo të shumë suksese, jo vetëm në studime, për gjithë se si edhe në vazhdimin e karierës, e pse jo të kemi në studio, kur do që projekte treja edhe uh, do shta dhe bashkëmunime në tarnë. Falim shumë, këna si a okay, jam ja që kërësën në ju. Falim shumë e suksese. Falim dhe shumë. Shikus da shumë të sa ndjekim edhe materialin e fundit që kemi pregatitur për ju sot, për